ndihmosh? Kur do me lujt me mu? A do ndihmosh? Kur do me lujt me mu? A do ndihmosh? Ti e di sa luajt Jo, apo s'po mu? du me lujt me ty. Jo. Kur të vish me Unë kam mu. thonë s'du Vetë me ke lujt ardhur me atje ty. me tendencë. Unë kam thonë Edhe s'du kum me lujt me kuptu ty. shumë mirë, edhe Si mos ikën më mrapa? ditë, s'kom Rri ditë kur aty, më nal. bre, Kur si s'kom ditë më nal, Se mo. ikën? Kur s'kom ditë më nal, Rri mo. aty. Më vjen nga mrapa. Pse më vjen nga mrapa? Hik, ik te Egli. Ik shko thuj Eglit, a do me fjet me mu? Shko thuj. Hajde halla modhe, hajde. Hik. Merë edhe tratori me veti. Merë edhe tratori me veti. Bele vesh Më trator, lira, edhe mos më- besh prim, edhe mja Mos fut, më hajde me bo më kështë nga pendu, edhe mja fut ma shpine, kur se kom bo. Mos A s'kom më me bo. hajde më nga mbrapa. Kur se kom bo, s'kom me bo. Boll rrejte. Kur se kom bo, s'kom me Boll bo. ke rrejt. Ik tani. Kur dush, knejm ki. Mos të rrej më. Kur dush. Tani shko rrejte Egli prap nga fillimi. Inshallah po bëni bashkë edhe i herë. Këtu m'ki. Që dalësh fuqishëm. Po qaty ki met, qaty ki met, unë te Egli, se qaty je arti. Krejt këto ditë do të më na thonë faleminderit neve dyve. Faleminderit. O zotni, a bon me m'lon rahat? Zemër, kena shti treshëve zemër. A bon me jo, m'lon rahat? Përderisa ti nuk e lën Eglin rahat, as mu unë s'lë rahat. Nuk po ke lojë, po më vjen nga mbrapa. Po s'lë rahat. Po e kam nigju këtë gjë. Jo, ti vjen mas neve. E kam nigju. Ti vjen mas neve. O zemra, e kam nigju këtë muhabet, mos ma thuj 20 milioner. Pse kruhesh? Pse vjen mas neve? Pse vjen mas meje dhe Egli, të kohën? Pse të kohën? Që 2 muaj ditë je kon mas neve. Të na kqyr çfarë po bojna. Pse? Po pse vjen prapë? Po ti je ardhë. Po e kam dëgju këtë bisedë. Tash unë du me të ardhë ty. O nubi. Po unë du me të ardhë ty. E kam dëgju këtë bisedë. Po po përsëritesh zemra. Po unë du me të ardhë ty. Po përsëritesh shpirt. Po ti përsërit zemra. Ti je gjallë më kthy te valixha jonë. O zemra, po po përsëritesh. Ka ngel mend valixha, Rizarta dhe valixha. Ti ke përsërit jo unë. Rizarta dhe valixha. Tema të vjetra krejt këto. Edhe me Eglin se ç'të përsërite. Hajde ndihmom, ndihmom. Tema të vjetra. Ndihmom, bëjmë punë.